ku të ftuare kemi Edonin, njëri ndër banorët më të zëshëm në Big Brother VIP Kosova. Mirë, faleminderit ju. Plot energji. Po s'po di, më ngjas unë zakonisht kursiona, tu një lumë shqyrë që jom që. Nuk na shkënjeve. Po. Pavarësisht që e do të këtë intervistat e mëngjesit që ai kom pas deri tash, i kom refuzu se e di që s'qona, veç po pritoj mja ungull njerëz. E neve nuk na refuzoj. Po. Faleminderit, se kjo do të thojt shumë për ne. Ok, e dojnë, me qenë se jemi tek Coffee Express, dërisa edhe neve të na vinë kafe të qirë, po nërse të më që shenë mëngjesit tu, o zakonisht për mande që nuk je shumë. Nuk janë mëngjesit të gjithdoj. Me stita tua. Unë jam shumë personi natës, edhe punoj shumë derivonë në fakt. Kështu që flaj ditën gjatë, drejt mjë kalëzua dhe nuk qona kurën më gjatë. Derin sot flaj? Se majnë menë kur jom qunë më gjatë. Sot. Derin një, dë, tre. Derin një, dë, tre. Qaj është më gjatë? Se punoj derin 5 më gjatë, jem të i montu do video për momentin për një emision që e kom në nacionalje dhe po mes shumë gjatë, kështu që nuk qona. Ok, i fatur në një qërë nacionales dhe kolikve tonë. Ani, ani. Pas ke villu punë. Angazhime, pas daljes, e ke shfaqë atë energjin që e ke... Saktu, në kom dashtë në fakt gjithë mu merë me televizion, po deri sa më ka ardhë mundësia tash. Për momentin i kom, jem të punu në dy emisione, njëna nacionale, tjetra në Urban FM, emisioni pas ditës, filloj prej 1 maj, me qenë moderator aty. Kështu që mirë, për më pëlqenë... Kolegë, po jena bukolegë. Okej, kanuar ndështa këtë oferta, pas për nga qitjes tonë, ndështa njerës ka njoftë dhe me jenër në nëmalesh, po ndështa ti ka hapë dyrtë kjo, këto për nga qitja jote dhe qëndrimit në shtëpin? Bajak i shumë, në faktë, më ka hapë dyrë, kom pas të dhe oferta ndryshme për televizione, me qenë moderator në për televizione. Mirë po, une nuk përdu shumë me u shfaqë në televizion për momentin, sepse si aktor pretendoj me rujtë ftyrën sa ma shumë për me shfrydzu për rolën të ardhmen, jo me shfrydzu shumë për televizionin, më bubajat, po me shpenzu. Kështu që nuk kom dashtë në televizion, kom dashtë ma shumë rjetët sociali edhe në radio sen që edhe jom të e botash. Ata e cilën fushë ki kapë në këtë emisionin e ri që po e bëjnë? Për cëllën, këta të nacionales? Qa zonë, po, se zonë ru... për me, po mi. Okej, okay, aty jënë tri rubrika. Rubrika e pare ka emrin Qaj, me një tëftumë në studio Pim Qaj dhe diskutojnë për një tem tabu që nuk je për shumë apsir në për media qasoj teme. Varsisht ashtë për personi që është i ftumë, se dhe disa persona që do që kanë një uri për temën e taktume, për që atë temë flasim. Rubrika e dytë është veshu deshu e ka emrin, është makeover, kena me shëndru dikon në një person kit tjetër për i stilit për ditë shumë që e kanë. Edhe rubrika e tretë është shpirt e ka emrin, merët me qështje spirituale, me ledzim të letrave të arat, me ledzim të përqartit, me është një gru që këqyrë pasëll, e komftu në emision, ka që shtu senet dërshme. Pas ka sen dhe interesante. Unë e ke edhe në këtë pjesë të... Pa i po, s'kom ka iki. Ok, bukur. Atër, mali me qenë kështu aktiv pas qëndrime në shpe, nuk e di sa kod ka la me qëndru. Një muje dhe djetën ka la. Një muje, më shumë se një muje. Ka mungu, që kjo lini e tash po e shfaqë që të forma, po ke qenë gjithmonë qëto i tila aktive. Po di, kom qenë në gjithë aktive, në fakt, para se me shku në Big Brother, kom dalë shumë a shumë në qytet, tash mas Big Brother nuk po dalë shumë në qytet. Zdje kom një farë nevoje me najtë mrena, në shpe, me najtë halom shelë, nuk jom su halom u ambientinë. Sa janë që të pasojat? Janë, nështë të pasojat, nështë të onës jem të i vrejtë, s'pjavë në i veshin, një aftushëm, veç po mdoko që janë pasojat. Pritoj kështu me dalë, mu balafaqu me njerëz, veç nëse dalë me krypun, diqka edhe këthejnë, dhe prapi krypun të mija, beden nuk o që po dalë shumë. Ka që janë nështë asin një loj izolimi që kemi pas në kohë karantina edhe kur villoj dalja masiv ashtu një mand të pengojshë njerëz nëse veqishe rrugës edhe turmat. Okej, po pëndryshe ndalimi pak edhe tek qëndrimi ytë në shpi edhe me gjitha ta persona që nështëta disa i ke njof, disa i ju. Qush është si përvoj, po përse ka qenë shumë e minë, po njëtë në kosht edhe sfiduse nga gjitha ta cilet për cilin, formatet tila televizive. Ashtë sfidë mu qështë do më nxas me disa njerë që nuk i njerë dhe din që janë atë të provoku, të qëtë të ljoj. Unë jam njeri që përshtat nga shumë,
Po më duket gabimi kryesor që e kom bënë Big Brother kon me u besu njerëzve shumë. Se unë jam shumë i sinqert dhe shumë i drejt për drejt, edhe nuk jam person që di me lujt çasi lloj lojrash. Nuk është që s'di, nuk provoj. Nuk është pjesë e natyrës tem se me provu na shtaj luj më mirë se krejt çata. Po unë kom dashur me sinqeritet plot me shku aty edhe veç me dhon me tremiu tregu njerëzve kush unë jam në të vërtet. Mirë po aty mrena ka pas njerëz që kanë shku si persona krejt tjerë prej çka janë mrena, prej çka janë jashtë në fakt. Kështu që unë nuk e kom ditë atë sen, dhe ju kom besu shumë, mas ne i kom përfundu të dëshpru prej shumë prej të ne, ama nuk është siklet, nuk është jo rahat me konë me që ata njerës. Thjesht ka një herë o konë siklet, kër i kanë shru kongë të të ne, dhe qaj zhanër i muzikës mund nuk kom gotë, shumë do është me gjemë, kështu me zërë, kështu më pëlqenjë, qaj jo kom pak siklet, e kom vrejtë dhe mbrejtë, nuk kom pak në qasit tripa. Po, për ndryshe ka qenë mirë, kom mujtë më përbalu shumë mirë, veç ndoshta isha dashtë me pas një strategji ma të fort, edhe isha dashtë me këqyrë ma shumë Big Brother para se me hisë, s'kom këqyrë heq. Kom thonë adin është sezona e parë këto, edhe nëse këqyrë i senet kanë me shku shumë ndryshe, këto s'kanë me shku si jashtë, kështu që... Po jo, nuk është të vërdetë, dashtë me këqyrë. Oke, kujti ke besu në është ta ma shumë se përmende që... Ju ke besu ma shumë se që duhet edhe... Kusht ka shgënyrë, po di, për shembull, i kom besu stresit, Ai mas në i ka dalë dyftër për do sene. I kom besu Gjullit edhe Gjulli ma ka bu një skem plët herë, më ka rajt për plët sene. Mas në i mund nuk disha qa me besu, kom fillu me kriju kësi trust issues, probleme me besim ndaj njerëzve, dyqysh zdi, palidhje. Unë e kisha, nuk po më pëlqen që të na e kanë marë si koncept që du të mi ushqy njerëzit me qasi drame, negative në qatë formë. Është e vërtet që popullit tonë i interesojnë qasi loj dramash, mirë po, na si artista nuk du të mi u servu popullit qka ta po kërkojnë, po na ju servojmë diqka për me ndru mentalitetin ose me zhvillu diqka në popull. Që kjo qasje për mund shkabim? Po menoj, kanë nevoj për vëmendje sene me dhezë në këtë ras, edhe duhet pak medalje dhe jashtë a vetës edhe me bo sene që i dënë publiko e jo që ka neve na kovernojnë ose na dojnë. E unë kur nuk kom mujtë me bo që atë sen me vetën. Nuk më i diqysh me hek dorë pëj vetës tem, për mu është qaj me hek dorë pëj vetës tem. Së mëj me flajt rahat në sëtej. E dhe ne ke pas një hyrje ma të veçanë se gjithë banorët e tjenë, që ka bo senzacion hyrja jote në atë shpi. Ka qenë shumë e komentume, po ashtu nga ne, po jo veç se keni hymë renda, ma ndë i keni qenë bashkë me banorë të tjetë, dhe nuk e keni ditë se qa pëndohë nga jashtë, dhe cilat janë komentet, pasi që dole, cilat kanë qenë komentet, natyrisht nuk ka mungu për kroja, po besoj për shoqënisë, familjes edhe krejt rrethit artistik që e ki të ofert. Po, komentet në përgjësi, ke hymë i letëzu, ndështë ta që kanë thonë, që kanë mendu, apo nuk t'ka interesu heqë? Nuk kom hymë i letëzu, mirë po kom po adi qka, është e pashmangshme mi i letëzu komentet, qoftë negative, qoftë pozitive. Mirë po, s'po di për krajën e kom të familjes, të shoqënisë, të njerëzve të ndryshëm, shumë prej njerëzve, prej personave që i përkasin komunitetit, për mes meje kanë arrit me ju të regu printve të vetë, sepse kam po që printe vetë, po mdojnë mu në televizion, edhe mas ne jata e kam pas qatë liri me full me printet të në për orientimin e të në seksuale dhe s'po di kom shumë që si loj mesaje që haljam vinë që për mu është me e rëndësishme se sa vetë qmimi në ashta që kjo aktivizmi jem që unë e bëj. Kështu që normalisht që ka dhe njerës që më urejnë, na jetojnë në një venë me shumë para gjykime dhe unë para se me him Big Brother e kom ditë që ka po bëj, nuk jam shku kështu. A i ke mendu gjatë këtë pjesë, apo... Se ko mendu heqë, unë jam kështu vetë person shumë skandalioze dhe s'ma një bu skandalje. Kështu që heqë nuk më ka interesu edhe nuk menoj që ka menoj njerëzit, asë nuk jetoj për njerëz, jetoj për vetën teme dhe nëse moj dikujt minimu, di qka i ndimoj, nëse jo... Të pak të nuk ja... Nuk ja vështirësoj asë njëherë, jo. Kjo është me vjenë. Oke, do në tashë sa kohë të bënë, të bënë pa kohë që je dalë prej bigot, po sa pëtë për cilin këto si për këraja, ndoshta si edhe para gjykime, që shpo e menajgjën këtë pjesën? Po drejt me të regu, për shambull, kur sa herë që dalë prej shpis, është ka njerës që më nalën, që më folin, që dojnë e bo fatën. Oke, se ka vëllë që nga ka nërë dhe dënë, i kështë e manë, se po mdo këtë duhet me u këfil. Bravo, si jëmë të folë pa lidhja. Jo, jo, mu që prej gjumë, nëse. Po, po, me di. Asë njëherë, diri sa nusëja në i bjenë kapit, se vjosën e kemi nusë të resë fundëme. Okej, që kemë?
Po, për ty kam të fol, shqiptarja si t'ja këna shpinën, t'i shka ka me fol. Ti ka hies edhe e pejes. Që, e tonë për mduke dhe po atë të madhe. Falim dherit. Po. Qka, okej, jam ja. E dona e zhuhalet në shpe, me qenë se bëllmande që... Kom pas qare, veç, une adin që shflaj për veti, nuk flaj me jas të kështu për funi, e që jas të kumë për mi, edhe më lona krejt me organ, e shumë shpesh loj madh ka menu që është thot kre veti, kështu që kom vazhdu me flajt ma shumë se ti. Ke bon shrek. Jo të qëllimisht, ama ka ndodhë kështu vetë, ata ma bëshin strategjie, jo të jam me flajt. Okej. What do you mean? Po që kanë qenë dështa përvojat më rënda shpis, për me ndë paka shumë me karakterit e banonve, po dështa me punë përgjithsi sa është shtir me bojit, me dikon që se ke njofë ma heret. Edhe mja u duru tekat, edhe për me ndë zhurë ma kjo e jo. Së përdi, unë jëmë pak imësu me këtë sens, se kom punu në venet dryshme, kom punu në Turqi, kom pas shfaqe në Francë, në Itali, kom banu me njerës që hitë si kom njofë, jëmë imësu pak me qëtë frymë, me qëtë formë. Të jetesës, dhe të themi, po nuk e kom pas problem as pak me njerës të rije dhe nuk janë, mu më kam pëlqy kosti shumë, drejtë një kam të edhe njerësit cilë të kom pas clash me ta, më kam pëlqy, o konë okej, sepse nuk është në regull me shku në një format të tilë, persona që e kanë mendësinë njëjtë, se mas tena nuk ka kur farë zhvillimi aty, kur farë ndryshimi, kështu që më kam pëlqy kosti shumë edhe mirë këm kalu me krejtë dhe vazhdojmë i majtë raportet mirë me krejtë. Po, a ke vazhdu me pas raportet mirë me ata që ke pas më rënda dhe jashtë, apo takoheni? Po, takohemi për punë dështa, për një kafe, për bisita. Bajak i shpesh takohemi edhe për kafe, edhe për punë, edhe për angazhime ndryshme, po, takohemi. A diskutojnë e përshamë kërë shkojnë e ka gënyu më shumë? Po, i diskutojnë a disa sene që s'kemi gudzu mi thonë atje, i folim kështu, o, me ndikon prit me t'kallë të. Qka ke bote? Së di, ma shumë shina me anën, në fakt, anën e kom shumë shoqe. Me tom shkon mua beti shumë mirë, mirë po edhe me shotën, edhe me lugatin, edhe me getin njëm po, me shumitën po, me mbresën, foli ka njerë. Me qënë se përmendit mbresën, ajo së funde e kemi pasu edhe tëftu me gjatë vikendit më safire. Tha që i krejtë shumica prej banorve ato, kemi qenë falcon se cilin në disa verzione. Po, kush me ndonjë që ka qenë më i falsifikuare aty branda? Une falsifikimin në qatë loj formati, tash nuk e shësit diçka gabim. Po, u ka mundje për situatë. Êshtë pjesë e lojës edhe... Me raste, përbesoj që Gjuli ka qenë pak faltë, me raste. Po, është okej, nuk përfajsoj për atë senë, mësë më Gjuli pjutë. Kërdel. është pjesë e lojës, mirë po ka pëllatë që kanë qenë faltë, so kështu, apë din që nuk e kanë kalëzu vetën pëllatësishtë. Okej. E doan, ndërko, sa i përket aktrimin për në mandet, që shumë shpejt ki... I ke fillu në fakt një punë edhe një tjetëri ki me fillu që nga dohet e një majit. Po me aktrim, apo të gjenë kohë me u marë për projekte tjera ndryshme, me qenë aktiv. Në fakt, jëmë të këqyrë veç një shfaqje të diplomës me përfundu, jëmë në proces. Jënë vitin e fundit. E kom kry krejt ligjeratat, veç tema diplomës më kam jetë. Kështu që para se me lujtë në një shfaqje... Kom lujtë alredi në përshfaqje të ndryshme, në krejt teatrë të Kosovës në fakt, mirë po para se me lujtë në një shfaqje tjetër të madhe, kisha dasht me kry temën e diplomës, sepse ndoshta egziston mundësia me ju si aktor rezident në teatër kombëtar, ndoshta. Po, e është kjo synimi? Mundët me qenë, njëherë për njëherë jëmë kom punë tjera, mirë po masi që të marrë diplomën të këshyrim, se pa diploma ashtu kështu së mëjnë. Po, po a ke hasë për kruajë ndështat kasit aktorëve tjerë, me qenë se shpesher flitet edhe për një shtres që tashmë janë aktor të njërë, me një bagaj pas vetës edhe shpesher ndështa është regut, pak të në studion tonë nga artistë të ndryshëm që nuk din me qenë shumë të afrët edhe shumë për kras, sidomos në daj generatave të reja të aktorëve. Nuk kom marrë asë një ofert, asë një përkraje, asë një biset për një aktori që mundët me konë në favor të emin, prej që kom dalë për Big Brother. Okej, po është ndonë dështa kjo edhe me student tjerë, me kolegë tu, apo se me qenës është regu që është shumë e përhapër, ndështa është shumë i përhapër si fenomen.
Po di, unë personalisht për vete, edhe në atë kuptimin, ndoshta ose minimum tjetrit ose kshyr me arrit veç për vete. Si, si. Po, është shumë e vërtetë kjo që po thuni ju, po unë nuk hasi me çet problem sepse kom lujt në përshfaqje prej 16 vjet kur i kom pas. Mm-hmm. Edhe shumica e jo shumica, në fakt ndoshta asnjë aktor që është i padiplomuar nuk ka lujt në teatr kombëtar, unë kom lujt. Te shfaqja e Bekim Lumit, shfaqja e fundit që ka pas, kështu që nuk është që hasi me këto lloj probleme, se unë e bëj punën tam me shumë pasion si aktor kur jam. Jam gjendje me majt prova kur pa hunger, pa flight, pa derisa të mbjen të fikt, se shumë e duhet punën. Kështu që nuk hasi me këtë problem, edhe regjisorët përgjithësi e dinë që jam profesionist edhe që punoj në atë aspekt, kështu që ftojnë me lutje për shfaqje, mirë, po unë po duam me diplomë fillimisht. Okej, kjo është e mina, me qenë se shpesh e lë puna, dhe me në angri edhe me në mashtru, saj përket edhe që është jesfitimit, për nështa edhe për vujë, se gjithë këto e shpesh e le aron edhe pjesën e shkollimin që është shumë e domës doshme për gjithë se cilin për nishtë. Unë në fakt kisha diplomu shumë a herët, nëse nuk kisha lujtë në për qëto shfaqje që kom lujtë, se vetëm ma kan shty procesin e diplomimit, edhe te na nuk lejohet me lujt në përshfaqje pa diplomu, për shkak që mundesh mos me ditë me lujt, ça teori pak e kanë profesorat ton. Kështu që edhe aty më kanë bërë problem për shkak që po luj, po të njëjtën kohë do ashtu edhe me mbietu diqysh, kështu që kom vazhdu me lujt. Veç është gjithashtu shumë problem te na se për shembull e ki një rol, ti paguash mirë për çat roli krejt, mirë po mas ne i dush me prit një kod gat për me marr rolin e radhës, edhe kurs mundesh me ditë që shka mu bo puna për ty, kështu që për mu, për momentin ka qenë rëndësishme me pas një ose dy puna stabile, që mas ne i qatë që punoj si aktor, është veç ekstra. Mirë, po nuk muna me u bazu në qatë punë, sepse kur s'munë shme ditë, sa ki role, sa jo. Nuk është punë, ndërshta që e siguran bjetesën edhe një mirëqenje të mirë, pak të një në vendin tonë. Sa këta është edhe lokacioni teatrit të ndru, edhe adin ka shumë paregullësi, kështu që është problem. E do më falem për pjesën e punës, të aktrimit, të pjesës edhe të Big Brotherit, po e të kalojnë pak edhe të pjesa e familjes, se sa i përkushtum, ose sa djal i shpiz është e doni, sa është i lidhën me të shpiz? Jam shumë djal i shpiz, jam fëmija ma i madhë në fakt. Edhe, okay, kuptoj shumë. Jam punë kështu te për i lasdru me dhe si fëmi, krejt fatët si fëmi i vogli kam në qafat njerëzve, du më thonë kur s'kom shkel në tokë. Nair. E s'po di, i du shumë edhe i vlerësoj shumë edhe për kajnë matë madhe e kom prej familjes. Okay. Ata jo në kohën ofër meje për gjithë qka edhe vendimet ma palidhje që i kom pas në erë, mi kam përkras e kanë ditë që di me rezonu edhe kom logik edhe e di qka du, kështu që gjithë një kohën në anën time dhe i du shumë i vlerësoj për qatë sajnë. Okej, se do ashtë ta me pyta dhe tek pjesa, keni vlazën apo motra? Po, dy vlazën ma të vegjel. Okej, se do ashtë ta me pyta tek pjesa nëse edhe motra veç kishe pas. Te për kisha do ashtë me pas, dhe o ne, pëse kam. Gjithë, pam, ja që. Në një bërë, të kohë. Në një bërë, të kohë. Ok, Donje, duke e për cilë me qenë se në Shqipëri, për vazhdojnë me qenë shpia. E të karo, ndoshta me i po, me se nuk e kemi i po, e së kemi mujt mu largu për kësaj pjesë, se i ke kuda, se ndoshta banonër të Kosovës, ata dhe Shqipëris, tishtë me domës, kemi i po rjetët sociale, ndodhi, pjesë shkëputura, po ndoshta sa i eduke i shiku edhe sa të kanë intrigu në këtë botën e këti formati. Nuk jam heqë në rjedha drejt në të kalzu me këta të Shqipënis, po i shë disa video, ndalin në Instagram, janë të pashmangshme, po nuk është që shumë mi interesu me dhe si jam rjedha. E shë që ka pëndodh, po se kuptoj pëse pëndodh, heq nuk jam rjedha, nuk e di. Veq i shë lojmet, po nuk jam të ndra pavin. I shë lojmet, e shë që Luizi është krye fjalla, atë pëndina. Kështë më mendon që ka me fitu? Se besoj që ka me fitu Luizi, se zakonisht personi që është krye fjalla nuk fitan. Si në rastin ton të Gjulli që ndodhe. Oke, e pëse po mendon kështë? Ka politika ndështa? Politika të brendë shme mendoj të produksionit, po. Bazë të në, nuk beson që ka, kush mendon që ka me fitu nëse jo Luize? Nuk po di këta tjertë, a është alo Ulta, ka dalë? Ka dalë Ulta. E vëlla s'di shumë. Se këqyre, ka mbet Efe, është si finalistja e dytë, andaj ka edhe disa finalistë të ti. Deja e cila po përfolët, gjithashtu me ka finale. Po për me ditë kush e meritan, në faktu okay. Një shadasht në për cilë, se kom heqi denjë kështu. E dhe që jënë lojna, mundën me kanë lojna të produksionit, a do të thot kjo që ka pasë edhe të nana i sen? Nuk e di në atë aspekt, po mendoj që ka pasë
lojrat të banorve mrena që shumë ma herët jenë marrë vesh për sene tila. Për shembull, unë, kur e kom marrë lajmin për me qenë pjesë e bigut, e kom ditë që nuk kom drejt kërkujt mi tregu, është sekret. E këta ishin shkuj, këshin tregu krejtve, për shembull, unë artën e kom njoft ma herët, të kisha dit, i kisha thonë, hajde bojna një plan, kishin, a kina pas një dram, kishe, abden, kishin kriju, diçka si ata, po se kena dit. Unë, personalisht, se kom dit që duhet me folë, qashtu, me bua leantë, para se me hi, me kisha bo plëtsene, dredhinat ndryshme të kisha dit. Po i papa ishë të bërë, dana, përshë, sinceriteti, qabar. Te përbërë, vë që s'kom shiju dhe jo e në gjojnë. E, a përshë, sinceriteti, ka një erë, që atin me në bo. Okej, okay, e dan, kur ke hy në Big Brother, e ke pas edhe një pjesë që vone zbulum, që je me qikën ma të bukur të Prishtinës. Edhe e kuptuam që ajo për një me që e bukra, me e bukra qikë e Prishtinës. Si i keni raportet, qysh po funksionon lidhja? Mirë po funksionon. Në fakt, unë kom pak probleme me familjen e saj, se ata nuk po mdojnë shumë. Më kanë dashtë para se me hi në Big Brother, i kanë ditë kitë senet për mu. Mirë po fakti që u bojë madhe dhe publike dhe që krejtë Kosova ta shpedin, për ta është problem. Okay. Edhe jena balafaqu me probleme të ndryshme, mirë po për momentin jena okej, okay, bashkjetojmë. Ajo i ka raportet mirë me familjen, po ata zdojnë shumë ajo me konë me mu, edhe pse unë nuk më bukur gjithë keqë në fakt, po në ashta që kjo personi që unë jam, ata nuk mundën me përbalu në syte publikut edhe të botës, që është okej, okay, se unë e di ku jetoj me sene, po po du me thonë balafaqu me sfida ndryshme edhe na si qift, nuk është letë. Mirë po me njëni tjetërin e kemi shumë mirë edhe nuk më shefim kur gjopi njëni tjetërit, jemi të lumtën edhe... Okay. Ndo shta do t'ishte shumë ma mirë që t'ja bëni me dije gjithë familjarve. Ojse, a kini mesaj, ndo shta jo vetëm familje se me qenë se keni raportin po, natyrisht që mund t'jem një autonë edhe direkt, po ndo shta në përgjithsi, të ka to familje që ka raport të tilë dhe përmendë dhe para gjykimet, gjithmonë ajme ndimi se qa po me ndonë tjetëri, që ju kishe thonë që të momente? Kisha me thonë që është shumë rëndësishme me ditë qysh po trajtohen qifti me njëni tjetërin, sa për ndëgjoj njëni tjetërin, sa për vlerësoj njëni tjetërin, sa për dojnë njëni tjetërin. Ka shumë qifte që dhuna në qatë familje është kryesore në fakt, është në kolmë, edhe prapë nuk ndërmerë kur gjohë shoqënia ose familja e vajzës për shembull, për me shpëtu vajzën për qasaj martese, e për një lidhje si që kjo e jemja, që unë e veç e trajtoj si princeshë në fakt lisën, me ma boni kësi skene, nuk e meritoj. Nuk e meritoj e tune. Do më thonë, po dojnë a me thonë, kështu të këtë gjitha familjet, është shumë e rëndësi kur qika në këtë rast, me që po flasim për vajzat, është shumë e rëndësishme që ajo të jetë e lumtur. Sakt. Do më thonë, krejt prind, krejt na menojmë që menojmë për lumturin e fëmijës tonë, edhe pse jo të mos zhvillohet, mos rritet, mos krijoj familje, me dikën që e dojnë, e dashurën, edhe kujdeset, edhe ka respekt. Sakt. Ka gjithmonë momente të mira, ndoshta nuk e mund ajo e keqja. Jo, asnjëherë. Edhe ka shumë familje që qa the ma herët që tash? Se mbupi me që t'lapin tani. Me pas për grojën e familjes. Tash, sa të rëndësishme duhet me po, pas për lumturin. Familja mendojnë që lumturia e fëmijës tyne është diçka, mirë po ka njëherë është diçka krejt tjetër. Kështu që është mirë edhe me bisedu me fëmijën dhe me ditë sakt çka e bën të lumtur fëmijën tën, para se ti me paragjyku çka mundet me qenë lumturia për fëmijën tën. Okay. Është një temë që nështë dakord s'kesh mujtë mushterë, tu e ditë se për një me jena para gjykus, nuk dim e ditë ka njerë dhe që është funksionën gjithë shkafi. Mendojmë shpeshe, ndështa tregojmë i pak ma egoist e mina jonë është dhe mina tjetërit, nuk kemi shijet ndryshme preferinca. Sakt, mendojmë që krejt, mendojmë si na, dhe është gabim, po. Okej, okay, Edan, s'përam vetës gjëtë jetën, nëse ke diçka me shtu, erë shumë shrejt fundin të në vistës, kështu kem të amanë si në shpe një bisedë shumë e mirë, shë e bojmë në shta shpesher me shoqëni edhe me tjerë në kafe. Kështu që na undim shumë komandë, për shpesojmë edhe tjani, pësë në dështaj kemi zgju pak ma hendë. Ska Livje, unë nuk fila për me të misionit ju, i falim deri shumë. Falim derit për ftesën edhe ke shumë knaci me bisedu me juve, ma keni dhoni energji shumë të mirë dhe
jam një shumë. Edhe të njëve. Fandishem, fandin shumë shihem në shtanë emision të ti. Gjithë shumë, po për njëftu. Ruju po më refuzoni. Jasë njerë.